nga ana tjetër mos harrojmë ndonjë gjë tjetër, që uji është shumë i demineralizuar. Dhe faktikisht uji kur është demineralizuar, sidomos të ujrat që janë shishe, sepse duke kaluar në filtrimin dhe pastrimin e heqim edhe elementet e mineralizimit. Dhe kompanit nuk kanë leverdi që të fusin mineralizim e shtesë, sepse rritet kosto. Atëre, çfarë bën uji? Është si një lloj pompe dhe si një lloj fshese ose si një lloj magneti ku futet në trup, që fillon me përthith të gjithë elementet e mineraleve gjatë gjithë rrugës që ai bën, përthith mineralet kur ai është i mangët dhe këto minerale i nxjerr përsëri jashtë. Atëre ai na shkarkon nga mineralizimi. Për ta rritur mineralizimin, atëre është e mira që ne mund të bëjmë një trup të vogël, marrim një majluge krip dhe e hedhim në një godujë. Duke hedhur një goduj, kjo krip po flasim jo në ACL të bardhë, pra jo krip të bardhë, vetëm në ACL. Sepse për mendimin tim ajo s'do të përdorur fare, por flasim për kripën e Himalajës, okay. Ose për kripën çertik ose për kripën e zezë të detit. E cila një majluge, ajo do filloj ta mineralizoj, sepse ajo ka mineralit bazë pikërisht këto krip, dhe gjithashtu do uli dhe etjen gjatë ditës dhe njerëzit kanë për ta parë dhe do shtojë gjithashtu dhe energjit. Kur ta shikojnë që të provojmë nga një majluge në çdo ujë që do hedhin në ditë ose të paktën një herë ose dy herë në ditë, do të shikojmë rezultatet pak më pas. Pra, të marrësh një gotuj. Duhet ka ndonjë orar se kur duhet esël, duhet gjatë ditës me vaktin? Jo, mund të pihet edhe esël uji ne kemi trajtuar, kemi thënë që uji më i mirë është të pihet esël në mëngjes. Gjëja e parë është reflektimi me dritën e diellit kur çohemi dhe konsumimi i ujit. Okay. Pasi konsumimi i ujit e para është një detoksifikues dhe pastrues për gjitha organet që kalon, plus të shton dhe nivelet e energjive etj. Kjo është Okay. është tjetër gjë. Po temperatura? Më i mirë, temperatura e ujit duhet të jetë midis temperaturës 14-15 gradësh, temperatura më ideale për trupin. Pastaj përsaj i përket asaj që ne shijojmë, temperatura duhet të jetë sa më e ftohtë, sepse qeliza tona sa më i ftohtë të jetë një produkt, pra një lëng, aq më shpejt e thithin dhe aq më shpejt e përqojnë. Dhe ne marrim më shpejt të gjithë të informacion që ka uji, sepse uji ka një informacion dhe nuk është thjesht uji, është një ilaç dhe ne duhet ta përdorim si ilaç ujin. Okay. Por temperatura mund të jetë 10 gradë, mund të jetë 11 gradë, pra mund të pranohet, por poshtë kësaj temperature studimet kanë treguar kur është 2 gradë, 4 gradë, 5 gradë, atëherë sjell probleme. Sjell probleme që nga dëmtimi i dhëmbëve, që nga mukoza e stomakut duke dëmtuar muskujt e stomakut, që nga reduktimi i ruazave të bardha të gjakut, duke bërë që në atë moment ruazat e bardha të gjakut të ulen në sasi prodhimi dhe kështu të krijojnë një inflamacion dhe të ulin sistemin ton imunitar. Okay. Gjithashtu uji, duke qenë kaq i ftohtë, do dëmtoj mëlçinë se i shkon direkt dhe mëlçia nuk është përgatitur. Dhe në atë moment mëlçia do të kuret për të mbrojtur dhe në shumë raste ne kalojmë edhe në probleme të cirozës. Okej. Okay, rasti tjetër është që uji duke u pirë ftohtë nuk bën dhe tretjen e yndyrës në trup dhe nuk shërben as për obezitetin.